Zoti Ministër Boka, cilat janë prioritetet e Hungarisë kur të marë presidencën e Bashkimit Evropian në një korrik në raport me vendet e Ballkanit perëndimor? Hungaria e ka konsideruar gjithnjë zgjerimin si një nga politikat më të suksesshme të Bashkimit Evropian, sepse ka një fuqi të madhe transformuese dhe i bën vendet, si vendet e Bashkimit Evropian, ashtu edhe ato të Ballkanit Perëndimor, më të forta dhe më konkurruese. Ndaj është shumë e natyrshme që zgjerimi do të jetë një prej prioriteteve kryesore të presidencës hungareze të Bashkimit Evropian në 6 muaj të ardhshëm. Ne besojmë se ky entuziazëm i ri për zgjerimin do të mund të ndjehet kudo në Europë dhe po ashtu edhe në vendet e Ballkanit Perëndimor. Po ashtu ne shpresojmë të jemi asistues gjatë të gjithë presidencës sonë për vendet kandidate dhe ato potenciale kandidate, për të ndihmuar të bëjnë një hap përpara në procesin e tyre integrues. Cila do të ishte ndihma juaj konkrete për Shqipërinë për të ecur përpara në rrugën e integrimit? Ne mund ta bëjmë këtë në shumë mënyra. Për shembull, kur bëhet fjalë për asistencë teknike, Ministria e Jashtme hungareze ka ofruar ekspertizë teknike për kolegët tanë shqiptar. Ne kemi dy ekspertë që po punojnë me autoritetet shqiptare. Ata ndihmojnë me ide, me zhvillimin e rrjeteve lidhëse të procesit, si dhe në marrëdhënien administrative. Si presidencë e Këshillit të Bashkimit Evropian, ne do ta kemi në agjendën tonë dhe të grupeve të punës integrimin evropian të Shqipërisë, por po ashtu kemi edhe disa ide se si mund të funksionojnë më mirë këto grupe pune dhe të jenë më efektive. Ne po ashtu nuk duam të ndihmojmë Shqipërinë vetëm në procedurën e pranimit, por që po ashtu të kemi progres edhe në fusha të ngjashme në mënyrë që t'i mundësojmë Shqipërisë futje në programe dhe nisma përfituese. Gjithashtu ne do të garantojmë që edhe në samitin e Komunitetit Politik Evropian, që do ta organizojmë në gjysmën e dytë të vitit, të merrni vëmendjen dhe t'ju ndihmojmë. Si e vlerësoni progresin e bërë nga Shqipëria deri tani në rrugën e integrimit evropian? Në radhë të parë duhet bëti qartë se Shqipëria i ka kapacitetet e duhura administrative për procesin integrues. Takova një ditë më parë krye negociatorën tuaj, që më bëri një përshtypje thellësisht pozitive. Mendoj se jeni të përgatitur shumë mirë për negociatat. Prioritetet tuaja janë shumë të qarta. Kjo është diçka që duhet përgëzuar patjetër. Unë besoj gjithashtu se ajo çfarë keni bërë në fushën e reformës në drejtësi është po ashtu një arritje e madhe dhe duhet të vlerësohet nga Bashkimi Evropian. Por Shqipëria ka disa probleme me vendet e tjera. Shqipëria konsiderohet si fort stabiliteti në rajon dhe mendoj se angazhimi i saj drejt integrimit evropian e ndihmon rajonin në përgjithësi. Por padyshim, Ballkani ka një histori shumë komplekse dhe vendet duhet të ecin përpara drejt integrimit evropian dhe do të kenë ndihmën e Hungarisë gjatë presidencës së Bashkimit Evropian. Megjithatë, ka vende që sërish janë kundër Shqipërisë. Mendoj se Shqipëria po i menaxhon marrëdhëniet dypalçe në mënyrë shumë të mençur dhe nuk mundet të përfshihet në shumë në top presidenca hungareze. Por natyrisht, nëse ato kthehen në pengesë politike në fushën e antarësimit, presidenca do të bëjë çfarë të mundet, duke përdorur mjetet e saj politike në dispozicion për të ndihmuar vendet të tejkalojnë pengesat. Faleminderit. Thank you.